Qyqy? Manuka doktor. Oh, perfekt mjaltë që kjo. Për çka është kjo? E, kjo për energji, për gjithçka, për çka ki nevojë. E, pes bre. Ma sharo për kolle kam. A disa i mirë o maret pështon? Kam pa përdorë në erë? Qy. Na ka pu shefi dhuratë për më duket, na ka pu befasi. Shumë mirë e mire, paska. Po, marrë nuk kam atë mirë. Ej, Kosovari, një me doshta më të kallzu diçka. A e di që tash e mas në shtëpinë tonë të dashur në Suharek, në hymje të Suharekës, hin dy rroga? Pse e dy rroga? Qysh pse dy rroga? Për mua dhe për axhën tem basa jun. A po a? Po. Ju me një shtëpi jetoni a? Pa, ja, nuk jetojmë në një shtëpi, basa ja flen deg, në kumëll, unë e flen në sallon. Qysh më rëndik? A i gorë më po poj, që për një me po beson a, mos bëna i gorë i Kosovare. Jo çfarë i zhaj një me besoj që flen deg. E kështu, a keni shtëpi ju tal? Po kena shtëpi. Po, Mas luftës na pas marru unë miku një me cerodat kaltët, a? E unë miku na, e UNICEF-i na jip ke do harq, kështu material me ble sene, e edhe kryqikush na pa dhonë do të pija, do sene, qështu, a disa mugjin ka pak. Do me thonë krejt me të falme ju. Po krejt me të falme. Pse, ma mi me të falme se sa me flenë në trotuar në të rrethë me flamur. E tash basria është me rrogë këtu. Po, me rrogë është. Po, vërtet. Edhe është me aksione, do me thonë, sa to që rritet kompania, zyrja e shefit, qash rritet edhe basria. Ju edhe pak mu rrit aj des krejt. 100 vjet i kesh si bresh. E vërtet është shumë pla... E, mos u ngut kon jetë mo familje, mo, more vesh sa thërri, a more vesh? Mos po të ngeci unë, mos po të ngusi unë ty në familje. A di çka kom bo? Ha. A ke këshirë mos ka na email na i sena, na i mesazh në telefon? Ja, ma unë s'kam as telefon, as email, as kurgjë ish. Mu ketë gojore, mi thu. Gojarisht, lop. Gojarisht dhe? Kom qu email, kish është Halloweeni. Po. Edhe ja kom qu edhe shefit që marrë këtë me kostume. Ai garant ngullët fort, edhe veshët si naj Pikachu, si naj Barbie, a naj sen. A më po gabën mi kallzu? Ja, ja, si kallzoj, ja, çfarë, ja. Basria, ka telefon ai? Basria? Ja, as Basria s'ka. Basria i ka dy plluma, një dy lek dhe një ty lek. Çka? As i zogj që krysh komunikimin me ta. Do me thonë, e lëshojsh ato, fishllojsh të rjerë, vjen apet ai. Qa si ka Basria? Një familje lopë. E vërtet këtë lopë jemi. Hej, po gabën mi kallzu shefi që kom rajt prej. O, jo, jo, s'kallzoj, mos ta nin. Oh, që Basria? Për Halloween, a e keni pa që meshkuj gjithmonë duken si zhglë? Po qysh more pse? Na femrat e kena tepër lehtë më dok seksi. Një pa shtikla, një fund, një benkica, na i bibi dollk, do dhëmë vampirit dokëm tepër tepër hot. A meshkujt? Një kapush të kallqa, dy doliminka për mas një fëmijë të koj do desha të shkyme. Se a i shkreti me nën që shto e kall kejt. A shkret është u dok. Të merr, të merr, të merr. Pse për shembull mos me bo si qomi pi gjumit, me pijama, që ashtu me dalë mes na për qytet. Halloweeni bre fest është kërkush sens thot. A shefin, s'm po pres me pa qysh është u dok. O, që më knaqë krejt, që që ka nest. Ma poshtë, ma poshtë. Ma më smojt. Hin djathtas, djathtas. Jo, me dorë djathtë. Qa është, e, qa është. Jo pingin, jo pingin, mirë, nalu ka dole të riqu. Të riqu. Qa është, tash, lezëm, ka dole, prit, mos bo, nëjsën, prit veç pak. Mm. Mirë, ka njës. Që e të fshima, e? No. Po lozë ka detin masë me këtë njërë. Shka e të fshi, të fshi, e mos më përzi, hajtë aty. Mirë. Basri, qysh komunikoni ju familja juj në rast nevoje? Po tash rast nevoje, kur kena nevojë, komunikojmë me shollin, me gocën, me vetësen, shkojmë qyre, ma në kush aty. Bre, po të fliqt breshit konë. Shumë, shumë. Komunikoj, jo me rast nevoje. Ah, rast nevoje kështu. Me fishlim. A nuk komunikoni me ploma? Me plum, plumin e kena për transport. Ngarkim, shkarkim, kur kena me majt në isan për një vend, një vend tjetër. Kështu, plumin e kena. Po pse sa është i madh ai mot? Po tash më varet çka ke hongër, nëse ke hongër pasterm, nëse ke hongër pasterm, mund Për plumin e kam. Ha? Për plumin e A kam. plumi, sa grima, sa, çka? Një mea, po i vogël more plumi që shi banaj? Kush më i vogël? O, kjo s'pedika, s'ke kallzua? Si kena kallzu hiq jo plum? A ti plumi? E kena rrit për qenë sharit, a sot e ngarkojmë si magarë. Për plumi mutit, mos a mut. Ti mos amu, ti amu. Po më noj, nuk thash me ty, mos amu ti, mos amu. Veç pak, prit veç një sekond, ping, kush mos amut, mos mos u bë mut, a more vesh, majmun. Kujt po të mut? Ty, ty po të mut. Ngom veç pak, ngom, se është fest. Sot është fest, Ku? është Halloweeni, u dasht mu vesh keq, po ti ashtu kështu llom koke. Festën sot tash i pasri. Nëntor, pse s'ke kallzu që o fest me axhin? A që u bllokuja qiva? Se di, ngom, ë, se kum dit as une, nuk e kum dit as une. E mirë, shka, shka muj me bu tash unë këtu personalisht? Ë, A di gjermanisht? Gjermanisht, a di gjermanisht? Di hindu, di zulu, di afgançe, di... Uh... Jo, sot gjermanisht nuk di, vëllai. Sot di. S'po di ka sot gjermanisht. Shumë keq se o kisha gjithë ka një punë, ju kisha qenë të dy veç atje në Stuttgart. Po na kish hup, të dyve na kish hup. A me ty e kom një muhabet ma vona? Me mua. Jo, po me ty, me ty, me ty. E pse me mua, shape qysh ato ani? Çu veç pak për jo. Ja s'po du me dal për Çu veç pak për jo, S'po du me dal për jashtë. Çu veç pak për jo. Hiç s'po du me dal për jashtë, ani që po vi më A njëherë. vjedhon? Ti rri aty mos am... O, bre, çu. Fol, çam thirre? Nëntor, a mi 2 euro? Ë, s'kom. Zhak të ngrej, për besë, zhak të ngrej. Çka po të vynë të 3 euro? Kushta me 3 euro, 2 euro të lyj pas 2 euro, mos ma shto një, pse ma shtojsh një euro? Po, e çka po të vynë të 2 euro? Ta blej një byrek, bre. Byrek? E jogurt a dush? Dush? Qyre basri aristokrati byrek me jogurt. O, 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 unt, lop jam. O, i lop, unt jam. A di ato pare që i kom ato kursime që i kom në bankë? Po? Ato 3000 euro, banka sot më thiri, tha t'i shoj në aksham ose në sabah. Pse pa po rrejsh ku ki pare ti në bankë? Rejta, s'kom pare. Ngom, ë, a nga për shka ti një gjiro? Po, më, ku, ku, që të kadetit, ku, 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 kadetit, s'më në marrë, s'më në marrë, Se? Se, se je, hup kryt. U kry, Vonë. s'kom pare. O, o, kish ki gazhdit. O mini bllacës. O, bullica e Rogovës. O, hajni Shkodrës. O, na fak prem. O, o, o magare Klinës. Që bëj Kinës, në Kinë për më gjojsh në tora? Kush marr Klin? Klin që tu ofër, jo Kin. Klin, më shta Klin, Klin, atë më, Klina bon, bon. Po, de. E, më, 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 tërfurk, tërfurk i lezhës. A e bone me halete, a? Po, më pse jo? Që, e kena bo me halete, a? Po, hajde fol. O, o, o tërnakopi drat. O, grabule, grabule, e të rrëmë. E, bull mo, bull mo, bull mo, bull mo. hajde bull, ta. Bull mo, s'ka. E, më, më, dy euro, ta, dhe byreki. E, me shpak pisem lodhe. A ti shka tre? Po. Kena porosit me shefin KFC me hongër, hamburgera, fistera, gjithçka po frita. Më, për fa byreki ma resh mos më lodh. Po, ai gore. Po, sharu, Që, po. si? Që? Mos baj gore. A, u kry, për një me. Aj, ato 2 euro, qipë na fine nonës. A, leu pa qeti. Burri 50 vjetë ke ami 2 euro. Për shka 2 euro, dhe ke po du byrek me jogurt. Se s'po po e ka me hongër byrekin thot, veç me jogurt. Tha, një të keme shka me shty të poshtë, po shtyje me ujë, ujë i falon. Kur hashim na bukë sohari këty në herë, në në nafije na, na kryp këtë bukë me sheqer. Na i thoshim, a na do djath, se thot, s'po shtyje të ke, mos i hani ke sen me njerëz, jo myti luksi. Djath jo do ke luks. Pa no, katastrofë, sohari ka shkrejt, fukara llëk atëherë, që na rrita në probleme në për katastrofë. Ashtë tash kryetari e ka bo, soharikën Xixë e ka bo, Las Vegas. Las Vegas, New York and Dallas. Ti nuk je tu e di qysh është situata gjeopolitike momentalisht. Veç Rusia, gjendja e Rusisë, qysh është sa trupin e ka hup në Ukrainë. O zoti na ruaj që kur të kërset, më bë mundze Amerika. Hajt thuj mja? Me mja. Edhe me tash e ki sulmet e mëdha që vinë prej poshtit, te nalt. Me Amerika jugore, më bë mundze pak. A din pak situata me shpërthy. Oh, veç kopët Afrika Hajde, mja, mja. me mja mjau edhe me kiki. Veç pak. Si çka më ke bo? Hajt qëlloja. Spider-Mani. Jo, bre. U, prit, e di, Milaim Zeka. Milaim Zeka. Jo. No, diçka lokale. O! A, çka jeti? Frekuenca quzës. Jo, bre, jo. O, prit veç pak, diçka me zgjenu Po, pak. po i miri, A po, mund me bre. kon kë Ibrahim Tatlisisi? O, gjanëm hajatëm. Beni, Djalë Beni vërda, Olsson. Jok, jok. Edhe Beni, a i ke Qëlloja, pa që jo. këtu gjaka e gjithë vedreqë, janë gjithë des në fund. Kur një dit, një film të shnuar se ka pas, që me thonë Ibrahimi te në fund po martohet edhe po shkojnë, po ecin, e, edhe në dilli atje për mase, po shkojnë i lumtur, e gjithë, e qysh është i lumtur, po, kuq. Ma bre Ibrahim, O, bre, po i miri e bo, bre, shu, jo, bre, nuk është qaj, jo, qëlloja. Jo, u, po, e di shka, e di. Ti më ke bo si Karamurati, se e kum ditë, se për që ta e kum marrë unë e këto. A është qashtu? Jo, si deve të kom bo. Ti- Et, bre. Hong drejt si deve. Edhe pak, edhe pak ja qëllon. Apo do me po vetën? Veç pak. A më ke pas si deve? Se nëse më ke pas si deve, kisha pas qef që ti me më hyp mu, edhe me më ngroh pak, me më kalirue, edhe unë e ti nëpër zall, ashtu tu pjek në diell, dhe se ty dilli s'ka çka të bën. Mu më djeg, mu ma që në më. Shaka, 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 shaka. Ale- Derisa të mërrijmë te oza, e të pi muj, e të knaqë, me që Qyre atë. Oh, oh, Va kuku hiqe ma ma poshtë, që më ke po dreq, që më ke po dreq, po unë e moshkëll burrë, jo moce, jo mjau, jo... Që, O, kuku po i mirë je bu. mos e hollki, mos e hollki, mo Ale- pre se që, pse pre që shtë, Shko ti, une po rri këtu, e ti meru me ato, hajde. pse si moce? Pse si moce, së më bëjshë si ma qëk, bilja si burra, si mo- moce shtirë, si burra, si kudrë, që është me kërlesht. Jo, Jo, po se ti je pipi. i mirë. Miau, miau, miau. Ua, dreshi, qa ke bisht? A dhe bisht edhe bisht ke boa? Oh, Shko deq atje edhe unë A po ti po çka? rri këtu, a më bo gati edhe Po shkene, po shkene, veç ako mund si qëti bishtit mja qitë një si farë si shpote, që bile e silli pak ma, ma rrezikshëm duk në ma bërë në urë. A di çka, prit se po bona gati jo, më po vi me ty. Hajde se shkum. Hajde. Mam, Urdhno, më falë më duke si mam jam. te i gari ka bën me mua. Që Çka apet? Më duke si mam jam. A që ka slot që ke ki mami na? Po ai po, valla. E këse, a jeni të punu jo, apo? Po jem, për çka je interesuar ti? Po vina dy bileta. Po more pa tjetër, për kanë? Për mu e për një shok. Na, tash kishe për ty edhe për mamin. Ama letër njoftimin dhe dhe shokët. Unë, mona më të jap letër njoftimin e ai shoki s'di aman. Pa një dhe vetë edhe të kallzon. Problem është. Çka është problem, ore? Për letër njoftim të atij shokut. Po ani dhe po ta rezervoj veç ty, pra. Po gjithë qysh më vinë dy bileta. Po dhe po, pa letër njoftim s'bën se procedura është ashtu. As me vete se kosë, ta kësha ep. Po as e gjeje. Ani dhe bën edhe pasoshin, thuj ama pasoshin. Se kosë pasoshin. Po, po djalë, ti ai gari të bo me mua, apo dën bileta s'po dën atë qëre sigurimin kë është qëtë jashtë. Cili e sigurimja? Që, qaj që aty? E, a bën tri bileta se dhe ky ko ka bo për me qenë në Sloveni? Po s'di a ka letër njoft. Hej! A je ka dën bileta si ka dën? E, mam, e, motër, e, vllaja më konë ma më të këtë, po i konë zyret tjetër katë, ma të reja, ma të vjetra. s'po di. Edhe çka? Po jo, se do shta me të kallëzu se ne bëj një farë pune pak çuditshme. E, i boj kufomat, gjenazë. Që pistik farë. Pas mu që me krynaj fakulteta. Po jo, temë tjetër o kjo. Po më vinë dy bileta të qaj këtë dostin, deri në Sloveni se ka dek me një darsëm. Gjenazja. E familja janë të më prit, porët mi kanë jepë, s'jam tipi që ja kthej, si i kom harxhu. Kom dalë një natë në Prishtinë. Mam? Mam? Le t'jetë e fundit herë që ti mu më thu mam, a more vesh. Që kjo puna e Halloweenit është pak qysh të merrsh. Për shembull, je milioner, shumë miliona, dhe je tu ecë rrugës edhe ke vendos veç mu vesh si deve, si magor, qysh do, hallku të kqyrin thonë, "Ue, që i minon si sa kreativ, të livdojnë bile." A me kon fukare? Ti veç del normal, me tesha normale, tu ecë rrugës, ta bojnë, që, që fukare? E qështu se e, porja pe qenë ujtë përpjetë. Që për shembull, ti e kije e, tolën e basin. E ke po, ata me ecë rrugës, di qysh të vjen me ikë për kesh, me thonë. që toli basria, vjen me kesh. A që mu, për, për shembull, mu s'mund më kesh, se unë jam sheli gojën me një qinshë. Ha, pa! Që është e kokë jam. Mos e prek, bre, mos e prek, mos e prek, s'është për ty. Se pak mu të ki bo tjellë me prek aty. A di si qikë si kanë të fik? A di tash kanë marrë policia, njësia speciale, parashutistat, sa? Tre. Tre parashutista, një bari, dy çoban, edhe një profesor. I matematikës. Po, me Edhe kqyr. një motor medicinale. Pe me qysh ka ki bo ti. A një të këto jem, qa me bo unë? Jo, çka po bo? O magar, pe tash çka po thu ti me bo me ardhë të familjarët e vetë asaj? A një të sa në veç dy bileta i lypa për mu edhe për këtë shokën. Që nuk i koka korpulent! Korpulent koka! Korpulent gashi! Veç pak, e kena pas një që si rasti po më duket dhe që që bajke gjenazën një uni. Vlo jam është. Që? Që vllai jot i madh e i vogli? I mesmi. Biznis familjar. Biznis, ju bani gjenazën që shtu familjarisht, apo? Po, po, pse më kësi biznisi po investoni kot kësi biznisi? Është është zanati dekën ai. Pse s'ki kry në shkollë? Po. Pse s'po mësoj? Po. S'jam për këshilla jete këto ne. Veç biletat të çoj këto në Slloveni edhe boll. Ha, ta ka ngull forcë tu. E, ngo veç pak. E, kështu, e, po që për shembull, që për shembull, ti pi marrësh biletat, qysh e çosh atë tipin në aeroplan ai për shembull, qysh hyp në aeroplan ai? Shok, e uli nga atë bën kështë po flan, e qofi pak. Veç pak, veç pak, ka dalë, e qofi pak. Se në dorë pak magar, s'di me po pyetje. Qysh ashtu, qysh ka bosh. Për shembull, ha, qe. Shka për shembull atij xhenazës pi çohet. Po ne dëshira për me shku me derdh ujë të hollë, me pshurr. Si e s'ka nevojë këtë prasë. S'ka nevojë. Po ai nevoja vogël nuk e din kjo, ai dekt ajo e vjen. A tha njeri vjen nevoja. Po. Që sa ta përmeni njeri. Edhe nëse don me shku në WC, po jo, o s'don me shku në WC, s'ka nevojë për WC. Qyre ma pes do me shku në WC, thoj ka. Po në torë, le mos u merr me to, mos u merr me to, le dhe në to. Ku është ai njeri tash për momentin, ku? Qysh be ku, o, që pasri? Po në në varreza, ku ka buko? Çfarë muti e? Moj më sa mut, veç, qysh, o, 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 mut, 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 par, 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 njeri ta. Mos- E, o magar, o magar, a di që, bëthën ta kum, fal veç pak, se kom veç pak. Jo, veç vazhdoni. Më që të kom rrit, Kon ma ki rrit, veç pak se kina një konflikt familjar, Jo, personalisht në me to. Mos u po ma mut pa njëjtë me thonë gjithçka. Që nëntor shka po thom? Ha? Që shka po thom? Me më falë ti veç pak. Që shka po thom nëntor? Ta qilo voçkën me na fijet gjuj. Shaq me lëva. More veç pak, shka po thom? Mos u po nervoz. A që pasi, merre topin, no hey. Veç pak, veç pak, veç pak. E kapa, e kapa. Hajde nëntor, hajde. Hajde se vish prapë ti këtu nëntor, hajde. Ka për për ti? Qu zhduku, s'ka bilet për ty. Hec, hec, zhduku. Veç të çoj Ivanin, Ka të të çoj? Slloveni. Ivanin. Mos më thu që ke pushtu njërin e dekën. Mos më thu që qëtu që është i dekni. Shoku. Më po të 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 të. Më të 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 të. Mam, Mam. Po s'ka po me më thonë mu mam, magar. Kejt dhëmë t'i thej, zhak të ngrej, që i herë, hajvan. Edhe në gomë, merre këtë Ivanin, shkoni me autobus, s'ka bileta. Bileta për njerëz dekt, veç në Kosovë kom ni. Vjen njeri ta blin biletën për dikon që i ka dek që aty. Hej, po kur gjithë s'më pengoj kjo që kam pengoj ke që më theke mam. A do kënone mama? Që është e vërtet që unë jam kështu pak hot mama, I'm a mommy. Mamacita. I'm a mommy. Mamacita. I'm a mommy. Mamacita. Ku met be qaj për shea? Hmm? Tada! Tada! Miau. Miau. Qëto është ajo pjesa ku ju bëni wow. U, po një me. Wow! Wow, më hongshin bothi. Jo, mu wow, unë e pikoretini. Leme poshtë zëtën. O shef sa bukur po dokesh për Shën Valentin. Nuk është Shën Valentini, o i lopë. Ka të zë lopës, jo të nata e shtrika, po dala. A din a din ato bloka që kanë një farë lythi që të zi, që kanë trikime, veç me një dhamë. Ah, nata e gani. Mos liu. Ngom shef. Ku e ki, ku e ki Dubajkën kallzom? Pse çka po të intereson ti ku e kam unë Dubajkën? Po, thasha u bo dhe ajo si maca, jo, a, se nësa u bo dhe ajo si macë. Po që, që, e çka nëse u bo? Hajt çka, çka po do me thonë ti? Jo, ku po do me, ku po do me qitë? Ha? Jo, jo, s'po du me qitë kërku hiq, veç thash mos ndoshta u bo dhe ajo si macë. Po që u bo si macë, tani? Thash të bona unë si mi. A di, ajo më mjek mu nëpër qosh, në, a din cullak nëpër korridor, të na mu më zemin i qosh, ajo llapallupe, llapallupe, llapallupe. Shef, shef! Që e veç pak, t'ja ngulli shton shpinë, ta los atë. Ma bre se gjyna se, qyre, a ti e ki pak mend pikti se ku me ta kallzu një lajm shumë të keqën e ty. Ha, e di. Basria E kanë zonë rryma. Basria gjithë e prek rrymën me dur të lagta, s'o problem për to. Jo, jo, jo. E po çka, bro? O shef, Basria një soarek, e pat kap trafën me dur të lagta punojke, kur t'ja ka rros rryma vun, ke dhomë tokë ja pa gjuj që pa të mek, nëpër terë që jam le dhomë. Ka ka, djalli të ri. Pasha ro, po. Pasha po, dhomë të përparë me ja qitën për mas, për mas me qati ja qitën përpara. Si ku ma të kjerë? Pasha, psi ku ma të kjerë, shef. Edhe me pa që shkoj, tash me thotë, dha, e keni vrejt, ja keni vrejt. Gjyna aj. Për që atë shke po naj kur Po, fola? po, më plus e ka dhe një dorë për pjesë, tri duri ka. Gjyna. Po. Pasha zotin na fokën që e ko, aj veç 13 qatë nuk i bin. Ja, po, e qef ku pejta të Dubai ka bre? Ha? Që pasha, kuku që ka bo si macë nuse. O, zot, po e mirë. Mu dhe shpirt. A shef, a bëna unë si mi të mjekë të cullak në për korridor, më zanë për qosh, më lapalupe, lapalupe, unë për fundi kjo për mi. Ha, tu, ha, që po thu? Çka thu ti tash më çu më ta fut plum? Kej, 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 kakao, kej. O është që s'pat luma se të kisha qa. Katel! Shpirta mute? Mhm. Edhe unë e nguci njerin gru. Po farë budale, a njeri e donë mas shumë dishtë, unë qaty e nguci, e prekim pikë dopt. Nëse dhe sot u lifa gruje kjo. Këto e bon me nguc. Në që si gru mos qoft zoti. Kur martohesh me to kjo vjen me aparat kafës, me një kill kafe vjen. Pasha ro po. Ta bin gjinja me BMW me gjoma me avull gjys natës. Të na kur y patinal, thot unë kom me taksi. Ti e këqyre, e këqyre kuma me taksi, ku pat pare kjo, me shka paguj ti. Po du të mi besu, s'ki qa me bo. Se pagun me shpin të na. Ai kish ke me neke që për sheja është anej, a për sheja këtë. Double trouble. Në shka në ku dhe mbrapa ku puna, bë pjesë e lojës për bly. O që pasha zotin me na foksat po më duket. Mos ma luj qenushin. Mos ma luj qenushin se s'mund më ma zbut ti mu zemrën hiq. Po ne kur gjë s'kom bo bre shef, as s'kom thonë kur gjë, valla. Po është zotin s'ke bo kur gjë, ha? E ke çu aty emailin, vesh në Hallo, Halloween, se që ashtu po thojnë ndërkombëtar. Oh! Po, Toli e ka çu. Toli e ka çu një Po. Po është zotin. E çka thonë ty më ta fut baskin, në çështë dorës aty. O, shef, po... O, plumi jem bre. Hajt bre, falja kësaj here. Shule be ti gojë se po të kopi, po të thejnë midis, po të thejnë... Po menoj, po të foli vrazhd, ose po të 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 qortoj. Aha, po veç tani të natën aty jashtë te dera, po lesi qeri. Ani çka, është e vërtet, ka njerë që është leje se e, ko bicikleti, po, fol që soj grus tem, ti pështuve, se për dyshe raus, hongë dreqi. Prej sot është asistenti jemaj. Në me. Ti ta Dubai këto ha gojën të ha. Katil! Ku me taj mut? Dul dhe se pe a? Po jo bre Toli, Basria. Ma jo, pse? O, o, o shef, o shef, tu për jashtë unë, po të pres. Hajt ti. E, për armë zyre të reja. Po, faleminderit shumë për zyre të reja. Edhe ti u qesh në gjak bashkë me ato ju pofsha me kryte poshtë në rek, në suharek, tu shku e kështu. Hajt kalofshi mirë. Zyre të reja? Po normal. Apo? Që qa po ju thëmë? Juve atje jashtë, edhe ju dhe jo këtu. Gatitu mi u po se kom ja kumtu lojmin. Dreqi ju hongë, ta. Dreqi ju të hongë, dreqi të hongë. Që që këtë pjeshë bashkë, që që na kompletu i na bo kotër, i na bo si si ekip për i mera, kena me qo krejt. Nejse, pes me të bojkën, po ajo onash. A po dëni, se e kam një surprizë për juve, po veç e dini, që këshë në zyret e reja. Oh. Çka u bu mëre? Oh! E te. E te qifsh. Falni poshtë, zotin, më kërkoj ndjesë për e me, që se, që zyret e... Po. Ha. Veti. Që çfarë veni mirë me mbo, foto ki me mbo qëto. Unë e ty foto, ha? Ku shka më më të bë foto unë e ty? E të ma bojë, mos më lodh. Se më në bojë të nditën për ditë, kështë vali, kështë vali, aha. Tani po më të bojë pse jo. Dreqi, unë po sa ju livdova po muni, po ka gjumitni. Po nuk kena me shku aty me bo Photoshop. Kena me shku me punue. E dini detyrat e juve, Basria e ko pej oste në zhë, çka të kenë, çka të qëllojnë, një me fshije, me lo, me e gry, me asi, me uje, me asi, dhe po të zërë rryma, po të dreqi, kujdes, me nuk do, të ketë të zënë shemin, ketë të zënë, ku e kishte shemin Basri? Pa shtev, ja, mos e nis, ka dal, nale Basri, ta shemin masanej. Edhe ju dy punë e juve dini, me aplikonta, ka njerë me dole të dera me këshu në kush, a ka në kush me aplikue, fluturime, fluturime, Nashta ti dush me vesh ata rrushë kështu me bo, fluturime, fluturime. Po. Me i thirrë myshterin, mos me prit se, po, ku nuk vinë këtu në zyre. Qashtu, se ma hangret shpirtin, ma hangret. E, unë e shaku me bo, shef. Ti që ki me bo, ti, pasi, e, puna jute kryesore ki me shku e zyra atje me lyje. Jo, jo, pasi ka dalë, jo, jo më njerë, jo. Ki me shku me lyje, me Po, shku dhe, me që po cuk, me, ua, pasi po ka dole, ka dalë se nesër 8 mëngjes ti ki me shkue. Shkon aty edhe dyrt, Edhe sa ma shkova, shumë ki me- shkova, Ta, po, ani- Po po hez, mos e hez, gomë. Hajt të basi, hajt qi nanën që atje ngjyra si pas dëshirës. O, që pasha, që qa pju... Që? puno? Punëtorin do të me shkel në qofë. Se nuk e shkel në qofë, aj të hypë në kry. Se sa ma mirë që pe trajtaj, qaq ma shumë po ma hujnë zemrën. Që që është me trajtu punëtorin, që të kallëzojnë e juve? Pse po zi ban mot? Ma kona po. Më folë motër pasha zotin, tu ja hik tina edhe tani baj. O, garë keq pasha në më që të, o ti thonë breqi, që po kish, po kish, e mëri, tanë, vë, vë, o që u liu dhe në më breqi. Po në sa res tash, kur gjë nuk tash, valla. A trosha peta, më folë motër, që pasha zotin, e, opa, op, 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 se, se, hajde pak feste, po dhe jo. Jam jeti, jam jeti, me pa dhe me. Toli, ka që jeti. O, shakre, po, më dhënë veç pak, se... O, plumi jam bre, falja kësaj here. Ku në me me fol? Që në mërë ti gojnë që të shuj se po të shona po të thejnë me disa dhe ty bashkë me të. Ju thejt e dyja, ju thejt kështë rak, rak, rak. Që e thojnë dhe una familje, po për me ju gratë një kanë here. E, mi ju fol pak ma vrasht. Ku, ku? A do këna une mama? A më mami? Veç i para prise di, del jashtë se s'kur zbot. Qa mëre? Oh! Adrish. Pse po keq? Adrish. Ose e lua mirë me problem me përparu. Ja, ja. Mos u zgërdhi. Morët me të ardhë. Pse ku si pa mot? Ha? Pse pa mot? Me shole, me goa, se shkojsh vetë se që ju shaush një kush, hinë dhe është ku gjë. Po ti pasë. Po të fëlliq të gjithë kohën. Kështu që shefat punëtorin duhet me shkel qof. Se bone se shkelin qof, ata të hypin qof. Mot puna, a peshe? Unë të fol, a zgërdhijet. O, që ashtu, që ashtu. O, ma poshtë, ma poshtë. O, o, kuku. Hiqe, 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 hiqe. More pej zutit për ashtë. Katil! Yavrum benim olmaz. Jau. Ky dhe kjo deve, unë do Tani pas katër rreshtave shkruan në kllopa si pas dëshirës. Dhe të shkoj ku të shkoj. Të dha ma fundi. Hajde, apet e mirë ke. Veç në gëm, kur s'të është puna e devës, veç të duj kalërimin tani. Ai goni ka bën me mua. Shumë e mirë ke. Edhe qysh ta shko klon orë dhe kollomoqit, ku, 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 ku. Tëre, ai po që po, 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 po. Pi meje, ishte. Ta shko klënorën e kallamoqit. O, që më knaqe? Aj, aj, mi përmaz, na pishke. Si jam mësu me pali. Ajde, ajde, mos ishe po kishmi. Kur gjë fanë E që kjo huma. Mjall, ku. Do me mi që të nisën që të balë. Po të i nesër s'qiru. Që do ishe. Pauzë, prodhim. Prej se ka harru. Po ti dhe vërtet. Po, ta to. A bëj ke, a bëj ke kështu? Ke bëj ke S'po shoh harru. tash, s'po shoh, s'po shoh gjena. Jo, jo, në me gjatë. Që, këshëre. Ti, çka pas gërdhijesh? Kejf. I thonë, hajgare me po bëj ti, hajgare me po bëj mua. Si me fantazma me bol. Ajde, pi fillimi, pi fillimi. Hera e parë, hera e dytë. Ma aktor, ma aktor diletant, se që kjo. Veç me para me në jam shumë izët. Me një herë, man. Më folë, mu të pasha zote. Tuj, oh! Tuj, a hik ti dresit kesh. Fuck, s'po nëmët. Edhe mirë se e vlyta keq, e vlyta para kuve, para se... Sëran.